Kuku, kuku, kuku. Se qa e menove ti? Ti 3 vjetë me provu e me këshyrë mas 3 vjetë tani me më mi thonë që s'po më pëlqen mas 3 vjetë? Me lo? E le, Po. pa jo s'le mo. Jo, e lan, e lan. E qka nëse që ato 3 vjetë që jetë e këshyrë e bani bebe? Do s'me mojt. Fatlume. Kush? Fatlume. Fatlum, i ka i tje Fatlum? Hajvali, Prishtinë. Fatlum, jeton në Kosovë Fatlum? Jo. Se premierën e parfimit. Ah, je, je, je. Je i martum Fatlum? Çfarë parfimi? I Zvicrës? Ose i Gjermanisë? Gjermanisë po. Fatlum, je i martum? Jo. Qysh do të më kani thamën për ty Fatlum? Normal, tipik shqiptare. Tipik shqiptare, po qysh do të më kanë? E bardhë, e zezë, flokët e zeza, flokët e Bjonde. bardha. Bjonde. Ne. Ngam, atë të ngon emri i nusës apo do të mi farë do emri që qëllon? Çfarë do Sepse emri unë që kam një qëllon? qikë të Miradijës, më ke ndjek po? Po. Është një qikë e Miradijës, ajo e kam një Meleshe. Edhe së na të gjithë me martu kërkon, o, Fatlum. Oh, me lesh. E pas kam në mira mo. Po, dimrit të kënaq. E verës mërdhin. E, Fatlum, që sa jeton në Gjermani? Që 13 vite? Që 13 vjetë. Qysh është jeta jote sot si mërgimtar në Kosovë? Mirë, mirë shumë. Co ka ndryshu shoqënia? A Krejt. ka interes, a ka shoqëni me interes ditë sotit? Jo. Ose pa interes? A, nuk një. Unë pa interes një shumë pak, a me interes vëlla krejt. Unë e shumë. Okej. Jo, nëse një kërkan. Ti se një as me Jo, interes, as pa jo. interes. As një anën. A ki shumë shoqëni? Jo. Ha? Ku del Fatlumi në Kosovë? Në Prishtinë që do pa një herë. Cili vend? Ka A rruga dhe be. natën? Po pa një herë. Okej, ma shumë rënë shtëpi. Te shtëpia po. Je djali i shtëpisë? Je ma i madhi apo ma i vogli? Ma i madhe. Ma i madhi. Edhe je djalë Familjar, familjar. po. Fatlum, nëse ta kishin gjetë prindët tu një nuse, a e kishe marrë? Po. Edhe pe po ti? Jo, pa, Deri po, natën unë- e darsmës? Jo, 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 jo. Jo, pa, po, jo. Fatlum, si Ja, besona? S'ka është në besim shel. Jo, ti si qel, po, veç ko të jerdodër me pa. Ja, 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 ja. Ashtu s'ka. E, më nëse të vjen një dikush i familjes dhe të thot, Fatlum, ta kena gjetë një nuse, qika mirë, krejt veç ke mu pa me ta dhe peshkirin mja qu. A pranon? Jo. E qysh e do ti? Po s'më me deshtëm pa po. Po ti e she, veç ki me dal me pi një kafe dhe që aty Jo, ki me me një kafe sa oforën. E qysh e do ti? Ti do me thonë do pak me provu, me këshy? Jo, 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 me pi me një kafe me njoft pak. Po qysh e, hajt qysh e një një femën? Oh, oh. Sa ko dohet ty me njoft një femën? 2-3 vjet po. Kuku, kuku, kuku. Se qa e menove ti? Ti 3 vjetë me provu e me këshyrë mas 3 vjetë tani me më mi thonë që s'po më pëlqen mas 3 vjetë? Me lo? E le, Po. pa jo s'le mo. Jo, e lan, e lan. E qka nëse që ato 3 vjetë që jetë e këshyrë e bani bebe? Do s'me mojt. Fatlum, ta zemrën, ta zemrën të farë mesazh ju kishe dhënë gjithë njerëzve që janë pa martu të lypnuse. Me nejt pozitiv, edhe e të këshyrë me ma mirë me ma shqiptarët e tujat. E vërteta, ta zemrën të rujtë Zoti. Faleminderit. Faleminderit që ju të dashur me që rrini me neve.